Perkujtojm luftetarin e Liris Salih Sidik Rasnicin I cili ndroi jet sot e një vit. Që në fillim po them se përkujtimi për te është I pavdekshëm. Si bazë ti më shqipëshëm ishte e pavdekshme e rejshëm e që kë shkojnë për jetësi. Salihu ishte edhe në nxënësi imi, prej klasës 5. Unë kam mujtë ta marrë prej parës, po e kam marrë prej pestës, se ashtu e kam posë rarin, kam ligjeru prej klasës 5 më të tjë. Po mund të them me përgjësi se Salihu si fëmi ishte I dalum. I kishte veçantit e veta. Ishte I qeti, I urt, edhe I dashur. Unë kam qenë edhe kujdestari ti, që e ka rohën endi, edhe e ka pas një respekt, edhe kemi korrespondu, kur s'kam qenë unë në këtë, kemi korrespondu me letra. Aq, më ka përshëndet. Si, edhe si afërsi, edhe si mësim dhënë si tina. Salihu, muj me thënë 8 ose 10 vite para lufte, ka qeni përshin në grupet e erujes dhe të vëzhgimit që njën organizue në fshat. Bashme të është organizua dhe pushteti paralel, që është një pjesë e juja e din, edhe këti marë pjesë, edhe ka qenë shumë aktiv, doja të regojnë një detalë të vërtetë. Salihu prej vitit 91, prej sulmit parë, familjen Njashori, komandantit legendar atë Njashori. Salihu në vëzhgim edhe në rojë që e kemi bërë, a I ka dalë me pushk në kra, me pushk në dorë. Kjo është një vërtet, I kam një tjetë bashkëluftarëve këtu që e dëshmi në te, edhe ju edhe më besëni mu, po është një shumë një vërtet. Ka pas hezitime, normal, po edhe të këtjerë kam diku, se Saliu ka qenë shumë njëri, kanë thonë ues, po ju lutëm. Sarë kemi arë këtu, Saliu ju ka të bushë sytë me lëtë. Edhe gjithë në padritu, në thështë, po në thru një fjallë shumë që qëndërën, një fjallë shumë turë që qëndërën. So në gjithë herë e themë një fjallë. Me njerëzët të cilët janë në mshim. Unë personalisht e ndi se jetoj me ta, se kam jetu një kohë gjatë, si edhe me dëshmorët e tjere, veteranët e tjere, ushtarët e tjere, se një kohë që kaluat gjatë, unë shpeshe për me një këthimi I trokës, këthimi I shiritit, edhe sarë këthet një kohë bashkjetoj me. Edhe me të jetërit, edhe me luftarët, edhe me tjerët, edhe me tjerët. Po, në përfundim kësa, sepse ju ka përgjegjë me kohat vetë. Edhe kjo ka ndru jetë, edhe po e përduri prap një fjallë, një komandonti, që ka qenë legjenda dhaj. Tajer trapujes, tajer sinonit, që e keni po ta një, edhe në një mund
kam kontaktu disa herrnet e. E jenë po disa herë. Kjo ka ndru jetë, edhe kjo është përjetësi. Në thotë, ta hirësi noni e përduarate. Kjo është përjetësi. Në thotë, Salihu, bashkë me ushtarët të tjerë që ka ndru jetë, kanë shkuën përjetësi. Edhe njëherë, lavdi familjës Salih Krasniqit, lavdi shumëve të Salih Krasniqit, edhe lavdi popullit shqiptar që e pat një ushtarë si Salih Krasniqit. Lavdi që këtë. Lavdi, po së falendirë shumë për kjallimin, falendirë kreshtmanës dhe gjithë me shkajni. Ju falendirë shumë.